Jemi në qytetin e Prizrenit, afër me është Bedri Hasani, bashkëdhëtari ynë nga Pestova ushtrisë në Zvicër. Bedriu në natën e Bajramit vjen te hetimet e Ballkanit dhe kërkon që ne t'ia gjajmë një familje. Për më tepër për çka bëhet fjalë do ta pyesim vet Bedriun dhe Bedriu do t'na tregon. Përshëndetje Bedriu. Përshëndetje. Ishim na vizitu natën e Bajramit. Po. Isha arsyeja. Arsyeja ka marrë prej Zvicrës vetëm të kërkoj për jush ndihmë edhe të më gjeni një familje skamnore edhe në emër të djalit si më ka vdekur para 7-8 vite, t'ja ndërtojmë një shtëpi në emër të Zotit edhe në emër të djalit. E inshalla edhe juve Zotit ju shpërblen me të mira edhe këtë gjithë stafin e juaj. Bëhet fjalë për Bedriun i cili e hum para 7 muaj e djalin 25 vjeqar. A i kalon disa të holla dhe nga të të holla të dëshiron. Baba i ti ta gëzën një familje me shtëpi të re. Ne e kemi zgjedhë një familje në fshatin Krajk të Hasit, komunës së Prizreni. Edhe kjo familje ka një histori të ngjashme thuaj se me Bedriun i vdes para disa viteve vajza 12 vjeqare. Tani përveç kushteve shumë të rënda ku jeton, e kanë edhe djalin 10 vjeqar Hamdiun të sëmur. Për më shumë na përshkojmë për i marrim pamjet, bashkë me Bedriun dhe djalin tjetër të ti Blerimin, përshkojmë të familja, po e vizitojmë. Bi gjitha, po ja jepim lajmin se po bohen me shtëpi të re. Bëmire Zoti kur mos ju hu. Zoti e mëshirov djalin e Bedriut, amin. Edhe Zoti e shpërblej familjen e ti dhe gjithë ju. A shkojmë Bedriut? Shkojmë. Hajde. Jemi në fshatin Krajk të Hasit, komunë e Prizren. Sulejman Lika 5 antarë, Sulejmani po jetëm kushtet që ne po i shohim, pamjet flasin vetë, përveç gjendjes së rëndë, Sulejmani po përballet edhe me smundjen e djalit. Për më tepër ne do dëgjojmë vetë nga Sulejmani rreth historisë, jetës që ky e bën. Përshëndetje. Përshëndetje, mirë se keni ardhur. Mirë se ju kena gjetur. Djali është 10 vjeçar, un prej mëshkrimit domethën. Por më nis shumë serioze. Çe sa ku? Po kjo smunja ku 4 vjet e sipër po filloi këtu. Domthon tu vret që është i smunë fëmia atë. Deri 4 vjet s'kemi vret kjo gjë. 4 ose 5 atë. Se një të alën i vajzë këmë pas, para 4 vjetë më të dekë, në Beograd. Të ka vdekë vajzë? 12 vjeqe, që atë ditë që mi ka bëtë 12 vjetë ka dekë. Në Beograd. Ta shkorek i ka bëtë 12 vjeqe. 4 vjeqe ka dekë. Me të njëtën diagnozë? Po, ajo pak e ka pas edhe zemën më të lohën, e nështë asmuja më hershë me këmi, po ka pas edhe më zemër problema jo. Që që më thonë mjekë në Beograd. E kjo nuk ka më zemër probleme, vetëm me mushkënja. Po, për më bo një operacion, duhet peshkë, më shtupa. Po një transplant më ndohë. A, po kështën pesh, a po vejnë? Pa shtu në fillem në Itali dhe sa i në konë, janë 6-7 mujë pa shtu, të në kohërën në robë, pa të robë. Dhe më në që ta 6 mujë të mbramë, që një vetë kina qëndru alje. 6 mujë të mbramë, ka robë shumë. Shë në tonë, kusht e shumë të vështira. Me pas fëjnë në smutë, në mamërë të sotë. Këm jetu një vjetë vejtë, në ishme fëmi. Pa blëmë në kërkonë. Me po një vjetë. A ma është pesa që ka më shumë? Po... Zoti, e ka fëqinë një? Po për shumë në lohë. Nuk po harë. Me ndimën e spitalin, së më lohës, dhe më të rumës, italisë, nësë shtën peshë, ka mundësi, në 100% sasi, për 99% 10. Amde apo më gjë? Kumë ke pa? Një të ube? Një të ka pas dëshirë ma të mua dhe vishë më artik, dhe vishë me pa. Shumë ka pas dëshirë.
Ka pas dëshirë unë me armë. Çe vet fol, vetë vet. Të djali kur na vjen, komi kallzu. Hajt kallzoj të djali në shaqim kallzu. Kallzoj. Hamdi, unë po kam qef prej ti e më nëjnë, që ka qef Hamdi? Lumo. Po, o s'ka da. Në spi, për kam ki qef, për kam zosh ma shumë Hamdi. Shkoll. Me bo shpijen për kam zosh ma shumë Hamdi, ja? Hamdi, unë ka marrë me tani shpi. Që kje ka emën Bedri, është i pestovës Vushtres, jetën në Zvicër. Edhe kjo ka pas një sprovë i ka vdik djali 25 vjeqarë. Dhe bashkë në edhe me parët e atyre, me t'lis, ka dasht ka artë na edhe me thonë du me bo një shpi. E kjo ka ardhë ju ka vizitu edhe dje, edhe ka marrë vendim që qaj e shpi me kone juja për shpirt djalit ti. Falem dhe vej shumë. Bedre që bënja për hajë, Suleimani. Не право. Suleiman, në emër tem, në emër të bamirësit, unë i kam qenë sa të shpisën, e ata që i kam dhonë mjetët për ndërtimin e kësaj shpijës, o të kemë me vete, unë e blerimi dhe të jepë qenësin, e blerimi e jepë kujtë. Falemderit, falemderit, bëci Bedrit, bëci Halim, gjellë falemderit. Jepë e kujtë dushë. Drëmjët Hamdisë. Në krajnë të hasët, Suleiman Lika u bo me shpi të rejtë. Falemderit. Suleiman? Po, mirë.
Mirë, po zona pak më pak edhe djali inshallah bën më mirë. Zona e shtëpisë, përshëndetje. Përshëndetje. Po të çojë mërzitim pse? Pikëzimi. Emocioni, gëzimi. A ta ka marrë ndonjë bashkë kështu? Jo. Nuk e kam prit bashkë kështu. I falenderoj ty më së pari, më të më drejt. Krejt ata që kanë kontribuar për një nga jam disë këtë shpi. Kur bashkohen dy histori prekse për me bo një gëzim. Bedria ka nda fundin e fëmijën të ti të malë për me gëzu këtë familje. Familja që u bo me shpi është duke kalu edhe një sprovë tjetër me djallë. Por në alusim Zotin sinceriteti Bedris, sadaka ati rahmetlis, përves sa i shpije, inshallah bohat edhe shërim edhe për voglushin e vukl. Na sot e kemë edhe donatorin me vete, është Bedria me djallin e ti, Blerim. Bedri nuk e di, Bedria po lëtën. Na së di fjallë. Së pari, përshëndes shëqatën, o mirë se jetimat e Balkanit, Lel Kastratin me stafin e ti me të përgjësi, së di jemi pak të emocionum, edhe dëshira jonë pak sa nga ka plicu. Edhe veç të tjetër s'kam, veç dëshira jonë është që të urojmë këtë shtëpi të re, edhe djalit ju urojmë shërim sa më të parë e të kërëhet një jetës normale si kur në atë jetë. Blerim, ti e kono dhe herën e parë kërë e këna në njësë këtë shpi. Po. Që shpëndirë së? Po, që me thonë shumë mirë, asë mu shumë për pëlqenë shpia, që që këni i diskë edhe që që këni marru, shumë mirë, shumë për pëlqenë. Po do në më një pak, dy fjallë voglushin e voglë. Bukurash, a të pëlqej shpia? Ku? Qa kishë me thonë Agjit Bedri që ta ka bo shpia? Në djetë. Në djetë. Në djetë, so kështë që është pasikonë të shërë mirë. Ky ishte gëzimi i kësaj dite. Ne lusim Zotin që sadaka që është dhonë për atë rahmetlin, për fisnikun, Allah e të mshirën, e me gjenet të rëzën, familje sabrin të jushtën, e bukuroshin e vogër i shala Zotin e shirën, familje shpijen të rëzën. Unë Halil Kastrati, stafi jetimat e Balkanit, me familje dhe donator të kësaj shtëpije, Nikala Balak Mra pa kamerës, lutemi për juve që Zotit jurunet ju shpërblen me gjithat mirat, shumë shpejt që jemi në gëzimin e familjes Radhës. Së ne më përhajt zërtarësht, e gëzofshin.